Merci beaucoup. Très cher Chemdrim, très chers amis, c'est une occasion tout à fait exceptionnelle qui nous réunit ici ce soir. Exceptionnelle parce qu'il n'est pas fréquent de distinguer une personnalité au grade de commandeur de la Légion d'honneur. C'est dire que c'est pour moi aussi un moment très émouvant. Je vais vous faire un aveu. J'ai déjà remis plusieurs décorations dans des ordres divers, mais je n'ai encore jamais remis la Légion d'honneur. Et je n'aurais jamais imaginé le faire en remettant l'insigne de commandeur. Është një rast I jashtëzakonshëm që na bashkon sonte këtë mbrëmje. Jashtëzakonshëm sepse është e zakon, nuk është e zakonshme të nderosh një personalitet me titullin komandant I Legjionit të Nderit. Kjo do të thotë se është gjithashtu një moment shumë emocionues për mua. Nuk kam pasur rast të dorëzoj më parë medaljen e Legjionit të Nderit dhe kur nuk e kam imagjinuar të bëj këtë duke dorëzuar dekoratën e komandantit. Permettez-moi, pour souligner encore davantage la solennité de cet instant, de faire un bref rappel historique, car l'ordre de la Légion d'honneur s'inscrit dans l'histoire de France. Instituée en 1802 par Napoléon Bonaparte, alors premier consul, la Légion d'honneur est l'héritière d'ordres plus anciens issus de la monarchie, notamment de l'ordre du Saint-Esprit, un ordre de chevalerie créé au XVIe siècle. La Légion d'honneur est la plus haute distinction honorifique française. Elle récompense depuis ses origines les militaires comme les civils, les Français comme les étrangers ayant rendu des services éminents. Les commandeurs de la Légion d'honneur sont peu nombreux, le grade de commandeur étant le plus élevé des 3 grades de la Légion d'honneur. Më lejoni të theksoj edhe solenitetin e këtij momenti, të bëj një rikujtim të shkurtër historik, sepse urdhri I Legjionit të Nderit është pjesë e historisë së Francës. Themeluar në vitin 1802 nga Napoleon Bonaparte, atëherë konsulli I parë, Legioni I Nderit është trashëgimtari I urdhrave më të vjetra nga monarkia, në veçanti urdhri I Frymës së Shenjtë, një rend I lartë helorësie I krijuar në shekullin 16. Legioni I Nderit është dekorata më e lartë honorifike e Francës. Që nga fillimi, me këtë dekoratë janë shpërblyer ushtarakët dhe civil francezë dhe të huaj, të cilët kanë bërë shërbime të jashtëzakonshme. Komandantët e Legionit të Nderit janë të pakt në numër grada e komandantës më e larta dhe 3 gradat e Legionit nga 3 gradat e Legionit të Nderit. Ce rappel étant fait, j'en viens au récipiendaire que nous honorons ce soir, Chemdrim Gashi. Car au-delà du prestige de la récompense que je viens de rappeler, c'est bien un homme, un parcours et l'éminence des services rendus que l'ordre de la Légion d'honneur vient distinguer. À 38 ans, Chemdrim Gashi est très probablement l'un des plus jeunes, si ce n'est le plus jeune commandeur de la Légion d'honneur. Pas që I rikujtuam këto, tani të kthehemi tek I dekoruari sonte, të cilin po e nderojmë këtë mbrëmje, Chemdrim Gashin, sepse përtej prestigjit të shpërblimit që sapo përmenda, Legioni I Nderit dekoron vërtet një njeri, një karrierë dhe merita të veçanta për shërbimet e kryera. Chemdrim Gashi, në moshën 38 vjeçare, me shumë gjasa, është njëri ndër komandantët më të rinj të Legionit të Nderit, nëse jo më I riu. C'est tout d'abord l'ambassadeur du Kosovo à Paris, qu'il a été entre juin 2016 et juillet 2021, que le président Macron a voulu distinguer. Avant de devenir le brillant diplomate apprécié par tous ses interlocuteurs à Paris, Chemdrim Gashi a été et est toujours un brillant mathématicien de renommée internationale, diplômé des universités de Cambridge et Chicago. Il a été professeur à l'université de Pristina de 2010 à 2016 et titulaire de plusieurs distinctions en mathématiques et auteur de nombreuses publications. En parallèle, Chemdrim a exercé plusieurs responsabilités, notamment en tant que membre du conseil d'administration de la banque ProCredit au Kosovo de 2012 à 2016 et du Kosovo American Education Fund entre 2013 et 2015. Il a également été conseiller de la présidente du Kosovo en 2011. Është para se gjithash ai, ambasadori I Kosovës në Paris, nga qershori 2016 deri në korrik 2021, të cilin presidenti Macron dëshironte ta dekoronte. Chemdrim Gashi, para se të bëjë diplomat briljant, vlerësuar nga të gjithë bashkëbiseduesit në Paris, I ishte dhe është një matematikan I shkëlqyer me famë ndërkombëtare, diplomuar në Universitetet e Cambridge dhe Chicagos. Ai ishte profesor në Universitetin e Prishtinës nga viti 2010 deri në vitin 2016
dhe i shpërblyer me shumë mirënjohje në matematikë dhe autori shumë publikimeve të shumta. Paralelisht, qëndrimi ka mbajtur disa poste duke përfshirë atë si antar i bordit të drejtorëve të Bankës për Kreditë në Kosovë 2012-2016 dhe i fundit kosovar amerikan për arsim 2013-2015. Ai ka qenë dhe këshilltari i presidentes së Kosovës në vitin 2011. Francophone et francophile, Chandrim Gashi est un véritable militant de la francophonie et des valeurs que porte la France. C'est pour cette raison qu'il a accepté de devenir président de l'Alliance française de Pristina de 2013 à 2015. C'est lui qui a permis le développement des activités de l'Alliance, en particulier l'augmentation de l'offre de cours de langue au moment où le Kosovo entrait dans l'Organisation internationale de la francophonie. Tout au long de son mandat de président de l'Alliance française et de professeur à l'université de Pristina, Chandrim Gashi s'est également attaché à promouvoir la coopération universitaire entre la France et le Kosovo. Plusieurs de ses étudiants ont ainsi poursuivi des cursus universitaires prestigieux en France. Francophone dhe frankofil, Chandrim Gashi është një veprimtar I vërtet I frankofonisë dhe vlerave që mbar Franca. Për këtë arsye, ai pranoi të bëhej president I Aleancës Franceze të Prishtinës nga viti 2013 deri në vitin 2015. Ishte ai që mundësoi zhvillimin e aktiviteteve të saj në veçanti rritjen e ofertës së kurseve të gjuhës kur Kosova u antarësuar në Organizatën Ndërkombëtare të Frankofonisë. Gjatë gjithë mandatit të tij si kryetari I Aleancës Franceze dhe profesor në Universitetin e Prishtinës, Chandrim Gashi është përpjekur gjithashtu të promovojë bashkëpunimin universitar ndërmjet Francës dhe Kosovës. Kështu, disa nga studentët e tij kanë ndjekur programe prestigiose universitare në Francë. Chandrim Gashi a été nommé ambassadeur du Kosovo en France le 9 juin 2016. Durant les 5 années de sa mission à Paris, il a activement œuvré à dynamiser la relation bilatérale dans de nombreux domaines. Interlocuteur de confiance tout à la fois du ministère français des Affaires étrangères et de l'ambassade de France à Pristina, Chandrim a en outre contribué de manière essentielle à l'explication des positions respectives de nos deux pays, notamment dans le contexte de l'élargissement de l'Union européenne aux Balkans occidentaux et celui du dialogue entre Belgrade et Pristina, dossier sur lequel la France est engagée au plus haut niveau. L'appui de l'ambassadeur a été précieux pour l'organisation du sommet de Paris en juillet 2020, co-organisé par le président Macron et la chancelière Merkel, qui a permis la reprise du dialogue entre le Kosovo et la Serbie après 20 mois d'interruption, ainsi que la visite à Paris du Premier ministre Kurti en juin 2021. Chandrim Gashi u emërua ambassadori I Kosovës të Francë në 9 qershor 2016. Gjatë 5 viteve të misionit të tij në Paris, ai punoi në mënyrë aktive për thellimin e marrëdhënieve bilaterale në shumë fusha. Një bashkëbisedues I besuar I Ministrisë të Jashtme të Francës dhe ambasadës së Francës në Prishtinë. Qëndrimi ka dhënë gjithashtu një kontribut qendror në shpjegimin e shkëndrimeve përkatëse të dyja vendeve, veçanërisht në kontekstin e zgjerimit të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor dhe atë dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës për të çështje për të cilat Franca është e përkushtuar në nivelin më të lartë. Mbështetja e ambasadorit ishte e çmueshme për organizimin e samitit të Parisit në korrik të vitit 2020, të bashkëorganizuar nga presidenti Macron dhe kancelare Merkel, I cili samit mundësoi rifillimin e dialogut pas 20 muajsh ndërprerje si dhe vizitën në Paris të kryeministrit Kurti në qershor 2021. Chandrim s'est également illustré dans la défense de la liberté d'expression avec beaucoup de courage. Il a fait l'objet d'une âpre campagne de dénigrement allant jusqu'aux menaces contre lui et sa famille pour ses prises de position au moment de l'attentat commis en France par un islamiste radicalisé contre un professeur d'histoire de lycée en octobre 2020. Il a affronté cette situation difficile avec résolution et courage en expliquant les valeurs républicaines et laïques françaises, leur pertinence et leur universalité. Ces valeurs ont tout leur sens dans la société kosovare, elle aussi fondamentalement laïque et tolérante. Chandrim Gashi me guxim të madh është dalluar edhe në mbrojtjen e lirisë së shprehjes. Ai ishte objekti I një fushate të ashpër denigrimi, duke përfshirë kërcënime kundër tij dhe familjes së tij për qëndrimet e tij në kohën e sulmit të kryer nga një islamist I radikalizuar kundër një mësuesi të historisë në shkollën e mesme në tetor të vitit 2020. Ai I përballoi këtë situatë të vështirë me vendosmëri dhe guxim, duke shpjeguar vlerat republikane dhe laike franceze, rëndësinë dhe universalitetin e tyre.
Këto vlera, ka kuptimin e tyre të plot, në shoqërinë kosovare, e cila gjithashtu thelbësisht është laike dhe tolerante. Lorsqu'il a signé le 5 octobre 2021 le décret faisant Cendrim Gashi commandeur de la Légion d'honneur, le président Macron a voulu distinguer un homme de savoir, un représentant émérite du Kosovo, un ami de la France et un ambassadeur qui n'a eu de cesse pendant 5 années de renforcer les liens entre la France et le Kosovo. Kur nënshkroi dekretin më 5 tetor 2021 që Qëndrim Gashi të dekoroi me titullin komandant i Legionit të Nderit, presidenti Macron donte të nderonte një njeri të ditur, një përfaqësues të shquar të Kosovës, një mik të Francës dhe një ambasador që kishte punuar pa rreshtur në forcimin e lidhjeve në mes të Francës dhe Kosovës. Cendrim Gashi, au nom des pouvoirs qui me sont conférés par le président de la République française, je vous fais commandeur dans l'ordre de la Légion d'honneur. Qëndrim Gashi, në emër të kompetencave që më janë dhënë, presidenti i Republikës titullin komandant me urdhrin e Legionit të Nderit. Madame l'ambassadrice, chère Marie-Christine Butel, chère Marie-Christine, Madame la Présidente, chère Atifete Yahyaga, Monsieur le Premier ministre, cher Amouche Haradine, Mesdames, Messieurs, chers amis, j'ai le privilège extraordinaire et le plaisir d'accepter la plus haute distinction que la France accorde. Je remercie le président de la République et le gouvernement français. Je remercie mes collègues diplomates français à l'Élysée, au Quai, ici à l'ambassade et ailleurs, dans les institutions françaises. Je remercie spécialement Madame l'ambassadrice et aussi ses prédécesseurs pour leur soutien. Zonja ambasadore e dashur Marie-Christine Butel, zonja presidente e nderuara Atifete Yahyaga, zonja zotërinj të nderuar miq, nderuar kryetar Haradinaj. Kam privilegje dhe kënaqësinë jashtëzakonshme të pranoj dekoratën më të lartë që më jep Franca. Falenderoj presidentin e Republikës dhe qeverinë franceze. Falenderoj kolegët e mi francezë, diplomatë francezë në Elysee, në Quai d'Orsay, këtu në ambasadë dhe gjithë pozicionet franceze. Falenderoj posaçërisht ambasadore, si dhe pasardhësit e paraardhësit e saj për mbështetjen e tyre. Ndoshta s'pish punë që po vazhdoj frëngjisht, po dikur do të flasë tash. Je dis que j'espère que ça va si je continue un peu en français après. Donc, je remercie nos représentants institutionnels de m'avoir nommé ambassadeur en France. Et je dois admettre qu'ils ont pris au moins 2 risques. Le premier est, ou plutôt était, mon jeune âge. François de Caillé, conseiller du Louis XIV, en 1716, écrivait dans son ouvrage de la manière de négocier avec les souverains qu'un jeune négociateur est d'ordinaire présomptueux, vain, léger et indiscret, et il y a du risque à le charger d'une affaire de conséquence. Dëshiroj të falenderoj përfaqësuesit e institucioneve që më emëruan ambasador në Francë dhe më duhet të pranoj se ata morën të paktën 2 rreziqe kur morën këtë vendim. E para, rreziku i parë ishte të them ishte si rrezik mosha ime e re, sepse François de Caillé, shqiptari i Luigjit 14, në 1716 shkroi në librin e tij mbi mënyrën e negocimit me sovranët. Në një negociator i ri dhe zakonisht me ndjen madhe, i kot, jo serioz, i pamatur, dhe ekziston rreziku të besohet atij një detyrë. Edhe rreziku i realizohet. Mais de Caillé laissait toutefois quelques espoirs à la bonne tenue de ma mission, puisqu'il termine ainsi cette phrase: à moins que ce ne soit un sujet d'un mérite singulier et dont l'heureux naturel est prévenu les dons de l'âge et de l'expérience. Por, ka jetë gjithashtu la një shpresë për kryerjen e mirë të misionit tim,
Pas e përndon kështu keni fjali përveç nëse është temë merita të veçanta natyra e lumtur të cilën e ka penguar dhuntin e epokës dhe përvojës sime. Le second risque était mon parcours mathématique. Existe-t-il vraiment une incompatibilité entre les mathématiques et la diplomatie? Ce second risque semble également avoir été mesuré car, comme tout un chacun, les politiciens kosovars savent que Paris, outre la capitale de la culture, est aussi la capitale mondiale des mathématiques. Rreziku I dytë ishte përgatitja ime shkollore në matematikë. A ka vërtet një pajtueshmëri mes matematikës dhe diplomacisë? Është ky rrezik I dytë, duke se është I madh, sepse si të gjithë, edhe politikanët kosovar e dinë se Parisi, përveç kryeqytetit I kulturës, është kryeqytet botëror I matematikës. Mesdames, Messieurs, pendant les années 90, au Kosovo, nous avons utilisé une phrase inspirée par le peuple juif, l'année prochaine au Kosovo libre et indépendant. Peu de gens croyaient vraiment que cette affirmation puisse devenir vraie à l'époque. Pourtant, nombreux furent ceux qui donnèrent leur vie pour notre liberté. Cet espoir désormais acquis, nous devons faire face à notre prochain objectif, la réconciliation dans les Balkans. Celle-ci, j'en suis certain, doit être fondée sur des valeurs européennes. Gjatë viteve 1990, në Kosovë kemi përdorur një frazë të frymëzuar nga populli hebrej. Vitin e ardhshëm, në Kosovën e lirë dhe të pavarur. Pak njerëz besuan vërtet se kjo deklaratë mund të bëjë e vërtet në atë kohë. Megjithatë, kishte shumë njerëz që dhanë jetën për lirinë tonë. Këtë shpresë të fituar tani, ne duhet të përballim me objektivin tonë të ardhshëm, pajtimin në Ballkan. Kjo, jam I sigurt se do të bazohet në vlerat européennes. Et quand je parle de la réconciliation, il m'est impossible d'ignorer l'agression de la Russie en Ukraine qui fait résonner en nous la guerre du Kosovo. J'adresse tout mon soutien au peuple ukrainien. Ces événements nous rappellent aussi l'importance du rapprochement de notre région avec l'UE et l'OTAN. Dhe kur flas për pajtimin, është e pamundur për mua ta injoroj agresionin e Rusisë në Ukrainë, tek I cili na rezonon, rikujton luftën në Kosovë. Unë shpesh shpreh mbështetjen time të plotë për popullin e Ukrainës. Këto ngjarje na kujtojnë gjithashtu rëndësinë e afrimit të rajonit tonë me Bashkimin Evropian dhe NATO. Chers amis, au-delà des visites officielles et du travail quotidien, j'ai eu l'immense privilège de traverser la France et de redécouvrir Paris avec toutes les surprises qu'elle me réservait encore. De Chinon pour célébrer Rabelais et le vin du Val-de-Loire, à Toulon pour visiter la base navale, du tombeau du soldat inconnu sur l'Arc de Triomphe à la croix de Lorraine érigée à la mémoire de De Gaulle, du concert pour la paix à la cathédrale Saint-Louis des Invalides aux 400 ans de Jean de La Fontaine à Château-Thierry. Il est facile de tomber charnellement amoureux de ce pays, un pays unique dans le monde, de par sa contribution à la civilisation moderne. Për te vizita zyrtare dhe punës së përditshme, pata privilegjin e pamas të bëj vizita në Francë dhe të njihja Parisin, me të gjitha surprizat që kishte ende për mua. Nga Chinon për të festuar festën verën në Rabelais, de Val-de-Loire, në Toulon për të vizituar bazën detare, nga varri ushtar të panjohur në Arpën e Triumfit deri tek kryqi Lorraine, ngritur në kujtim të De Gaulle, nga koncerti për paqe në katedralën Saint-Louis des Invalides, në 400 vjetorin e Jean de La Fontaine de Château-Thierry. Është e lehtë të biesh thellësisht në dashurinë këtë vend. Një vend unik në botë për të kontribute në zhvillimin modern. J'ai pu confirmer les liens forts qui unissent nos deux pays, la guerre de la libération en 98-99, la reconstruction, notre indépendance, notre chemin européen. La France a été toujours à nos côtés. Sachez à quel point nous vous en sommes reconnaissants, Madame l'ambassadrice. Unë kam qenë në gjendje të konfirmoj lidhjet e forta që bashkojnë të dy vendet tona. Lufta shërimtare, 98, 99, rindërtimi, pavarësia jonë, rrua jonë evropiane, Franca ka qenë gjithmonë pranë nesh. Dijeni se sa jemi mirënjohës ne, zonja ambasadore. Durant mon mandat, j'ai eu la chance de rencontrer des personnes exceptionnelles, diplomates, militaires, intellectuels, artistes. J'ai créé de nouvelles amitiés que, j'en suis certain, vont durer. Et ce soir, je pense à mes amis français, en particulier à l'un d'entre eux qui nous a quittés hier soir, Yves Michalon,
qui a été décoré par le Kosovo. Il fut un soutien clé pour le développement de la démocratie dans notre région. Gjatë mandatit tim patarasën të takoj njerëz të jashtëzakonshëm, diplomat, ushtarak, intelektual, artist, kanë krijuar miqësi të reja dhe jam i sigurt se do të zgjasin këtu. Këtë mbrëmje sonte po mendoj për miqt e mi francezë dhe veçanti për njërin prej tyre që na lanë mbrëm, Yves Michelon, i cili u dekorua nga Kosova. Ai ishte në mbështetje, një mbështetje kyçe për zhvillimin e demokracisë në rajonin tonë. Ça fait partie de la cérémonie, que je pille cette cérémonie. Il faut poursuivre le travail entamé pour mieux faire connaître le Kosovo en France et vice-versa. Il faut que nous ici, au Kosovo, approfondissions notre connaissance de la France. C'est un message important que j'adresse là à tous mes concitoyens, bien que j'ai déjà rabattu les oreilles de la plupart des gens présents ce soir avec cette intention. Ne duhet të vazhdojmë në punën nisur për të bërë Kosovë më të njohur në Francë dhe anasjellës. Ne këtu në Kosovë duhet të thellojmë njohuritë tona për Francën. Ky është një mesazh i rëndësishëm që po dërgoj të gjithë bashkëdhëtarët e mi. Edhe pse unë tashmë me gjas është pak por tepër në kuptimin shumicë për njerëz për këtë sonte, megjithatë desha ta përmendoj vetë. Zonja dhe zotri, unë kam pasur nderin që ta përfaqësoj Kosovën, Republikën e Kosovës në Francë, për te avancimit të marrëdhënieve tona dypalshe dhe punës së zakonshme të një ambasadori. Periuda 2016-2021 ka qenë kohë kur ka mësuar më shumë për historinë dhe kulturën franceze, por edhe kur jam njoftuar me individ mbëshlënës dhe kam krijuar miqësi të reja. Mesdames et messieurs, j'ai eu l'honneur de représenter la République du Kosovo en France. Au-delà de l'avancement de nos relations bilatérales, du travail habituel d'un ambassadeur, la période 2016-2021 a été une période où j'ai appris davantage sur l'histoire de la culture française, moi aussi, là où j'ai rencontré des personnalités impressionnantes et noué de nouvelles amitiés. Shpresoj se sa më shumë shtetas të Kosovës dhe të Ballkanit do të kenë mundësi të njihen me këtë vend të mrekullueshëm, sepse rrugtimi ynë evropian, jo vetëm politik, por edhe kulturor, pashmangshëm kalon përmes Parisit dhe shumë dimensionalitetit të kulturës frankofone. J'espère que beaucoup de citoyens du Kosovo et des Balkans auront l'occasion de découvrir ce merveilleux pays, car notre parcours européen, non seulement politique, mais aussi culturel, passe inévitablement par Paris et la multidimensialité de la culture francophone. Dëshiroj t'i falenderoj të gjithë ata që më kanë ndihmuar gjatë misionit në Francë. Lista e personave që meritojnë t'i falenderoj është e gjatë, por posaçërisht dëshiroj ta përmend presidenten Jaga. I falenderoj të gjithë udhëheqësit institucional ndër vite. Faleminderit kryeministrit Haradinaj, faleminderit kryeministrave të kaluar, faleminderit ministrave të kaluar. Në sallë ka disa ish ministra, me disa kemi punuar bashkë në kapacitete ndryshme. Ende s'kemi ardhur. E falenderoj stafin, ish ekipin e ambasadës së Kosovës në Francë. Dhe natyrisht e falenderoj familjen time, jetën fëmijët, dhe pjesëtar tjerë të familjes, dhe miqtë e mi për ndihmën e tyre. Je tiens à remercier tous ceux qui m'ont aidé durant mon mission en France. La liste des personnes qui méritent d'être remerciées est longue, mais je veux surtout mentionner la présidente Ilmaga. Il y a aussi d'autres personnes présentes ici en salle, donc ministres, etc. Donc, je remercie tous les dirigeants institutionnels depuis des années, donc les gouvernements précédents. Je remercie le personnel, mon ancienne équipe de l'ambassade du Kosovo en France. Et bien sûr, je remercie ma famille et mes amis pour leur aide. Edhe natyrisht ju falenderoj juve që keni ardhur këtu sot. Edhe një paragraf edhe mbara ju premtoj. Chers amis, je dis encore un paragraphe, je termine. Chers amis, je porterai avec fierté la couleur rouge de la Légion d'honneur, la couleur de la reconnaissance de la France. Un seul mot ne saurait exprimer toute la gratitude que j'ai envers la France, mais je crains que vous m'ayez déjà bien assez entendu.
Alors, merci, vive la France, vive le Kosovo, vive l'Europe et vive notre amitié. Laten we met Toutes mes félicitations. Merci, merci Madame la Présidente. Ik kan beter paragraaf i fundi pa përkthyer. ons arrogant. Dashumic. Vishme kanë do të bartë kanari në gjyrën e kuqe, të regionit të Nderit, në gjyrën e njohjes së Francës, një fjalë vetme, nuk mund të shpreh gjithë mirënjohjen që kam ndaj Francës, por kam frikë se tashmë më kanë dëgjuar mjaft, është bërë mjaft tepër. Pra, faleminderit, rrot Franca,